Të nderuar shikues, ishte ky edicioni informativ i orës 15 dhe u rikthyem në studio me personalitetin për ditën e sotme. Tema për të cilën sot do të flasim është tema mbi të bukurën, mbi artin, mbi letërsinë. Konkretisht do të ndalemi në manifestimin tradicional treditor, takimet poetike në Sharr 2022 në Tetov. Konkretisht do të flasim mbi agjendën e këtij takimi dhe shumë informacione të tjera në lidhje me këtë manifestim. Për të e trajtuar këtë temë dhe për të diskutuar mbi këtë temë, sigurisht që kemi të ftuar një profesionist të kësaj fushe. Ai është profesor universitar dhe njëkohësisht është edhe udhëheqës i shoqatës Menada në Tetov, profesor doktor Eyub Aydini. Përshëndetje profesor dhe mirësenart. Përshëndetje dhe faleminderit për ftesën. Faleminderit shumë që na keni nderuar. Faleminderit për informacionet që do i servoni publikut në lidhje me manifestimin Takimet Poetike në Sharr 2022. Fillimisht mund të flasim pak mbi agjendën e këtij takimi. Ky manifestim tani tradicional që organizon shoqata Menada, që 5 vite do të tash një gjysëm jubilar, do të zgjasë 3 ditë me 13, pra nesër, hapja do të bëhet në Shipkovic të Tetovës, aty ku ka lindur Rexhe Voka dhe Sedudin Gjura, dy letrarët e parë të kësaj ane, aty ku para 150 viteve Rexhe Voka shkruajti librin e parë Shqip, shkruajti edhe vepra të tjera, por më me rëndësi mbeti libri Mendime, një libër poetik dhe filozofik. Pastaj vjen Sedudin Gjura, i cili u sekuestrua edhe nga jeta, edhe nga vepra e ty, u dënua me burg, u dënua me humbje në veprave, dhe të vdekur e hudhën në majet të bjeshkve atje, dhe ne nesër për hir të atyne shpalljen e këtij manifestimi, apo këtij eventi kulturor, poetik, e bëjmë në Shipkovic. Me 14 maj, do të pas nesër, do të jemi këtu në Tetov dhe bëhet manifestimi qëndror, eventi qëndror kulturor të sala e madhe e komunës Tetovës, ku do të vinë poet nga mbar Ballkani, poet të zgjedhur të fjalës së bukur. Dhe ditën e tretë, do të thotë me 15, ata do të vizitojnë disa nga qendrat kulturore, historike në Tetov, si që është Galerie Arteve, Gjamije e Pashës, Harabati Babateqe, po me na ndimu koha, mund të qëmë edhe të bëjmë një rrugëtim, një gjarëpërim drejt maleve të Sharrit deri te kuadra e diellit. Pa, do me thonë, kjo është agjenda e takimeve poetike në Sharr. Në fakt, profesor, cila është simbolika e këtyre takimeve? Pak shumë e përmenda, po do të ma thellësi do të përmendim, si për çudi dhe për krenari, letërsia qoftë ajo më e hershme, qoftë më moderne, lindi sërish në fshatrat e Sharrit. Lindi në Shipkovic dhe në fshatin Gajre. Në Shipkovic e përmenda, pra aty është, si të themi, gurthemeli i kulturës shqiptare të shqiptare të Maqedonisë së Veriut, po edhe Magjar, që i takon periudës të rilindjes, do të ka kaluar një shekull e gjysmë, kur lindi nga Zoti një njeri që do të shkruan të Shqip, edhe pse ishte ndaluar nga imperatoria turka asaj kohe, që të shkruhet në gjuhën amtare. Pastaj përmenda edhe Sedudin Gjurën, që li dha disa drama shkruiti, si që të Lalë Bajrami, Fejesa në Djep, Dasma Shqiptare, Dervis Cara, e të tjera, po për falë Zotit që në dha mundësi, neve, mua personalisht, që së paku t'i ndryqoj dy dramat, një Lalë Bajramin dhe Dasmën Shqiptare, edhe një pjesë të Fejesës në Djep. Dhe pastaj, pra pas Sedudin Gjurës, të cilin e sekuestruan rënd edhe me veprat, po edhe dëmtimin psikofizik që ja bënë në përburgje dhe në formën më mizore
evrau pushteti shovenist jugoslav apo fashist do kisha ta jugoslavia se kohe dhe rruga nuk u ndërpre këtu është e krenaria e sharjanëve vazhdojnë më një herë me Murat Isakun i cili edhe është themeltar i modernes në letërsinë në Shqipe, në Maqedoni, po edhe magjar, edhe në nivel mbar kombëtar. Pastaj vjen Abdulaziz Islami, po ashtu i takon letërsisë moderne, që sot letërsia e Shqipe krenohet me këto dy penda të letërsisë bashkokohore shqiptare këtu e gjetiu. Dhe gjithë kjo, pastaj nga këta u përhap edhe në qytetet tjera, u përhap edhe në gjithë qytetet e Maqedonisë, dhe kjo është simbolika e takimeve poetike në Sharë. Pra, ja blen që përhir të kësaj simbolike të kulturës shqiptare, që të krijohen të takime që njëherë në vit përhir të këtyre katër figurave madhore, të bëhet takimi i poetëve, jo vetëm të vendit, se në fillim më shumë shkuam nga vendi, po mande jemi transformuar dhe tani po shkojmë nga ajo ballkanikia. Dhe falë Zotit kam marrë një kahje për 5 vite, do të thotë kemi bërë një hap përpara. Do të thonë profesor, kjo është edhe ideja e themelimit të këtij manifestimi. Po, para disa vitesh. Shumë herë na shkonte ndërmend se çka duhet bërë për këta njerëz, të cilët ne rujtën gjuhën, ne rujtën zakonet, historinë, vlerat shpirtërore, morale, dignitetin kombëtar, me gjitha të vujtje, me gjitha të sakrifica, dhe gjithmonë na qarkullon të në kokë dhe këtë punë nisa një 2-3 vite më herët. Mirë po, ato vite nuk patëm dhe një përkrahje nga Ministria e Kulturës, a kuptum, edhe e kishim vështirë. Po ishim dhe një manifestim në Shqipkovica të këtu, për jo të dedikuar pastër këtyre figurave, dhe erdhëm deri në momentin kur para 5 vitesh Ministria e Kulturës e pa të arsyshme që ki event duhet të realizohet për hirë të këtyre figurave, për hirë të kësaj kulture, dhe bile, kjo është pak në mënyrë individuale që bëjmë, pra ta duhet bëhet ma shumë, duhet të vjen emrat e shkollave, duhet të emra rrugësh, duhet fundi muzej, që të mund të eksponohen eksponantet e tyre, veprat, të shkrimet, pra ka shumë punë në fushën e kulturës, po ne kemi bërë individualisht aq sa kemi mundur dhe derisa do të kemi shëndet, do të vazhdojmë të bëjmë diçka në këtë drejtim. Po, profesor, do të thënë është e finansuar ose e mbështetur nga Ministria e Kulturës ky manifestim, nga dikush tjetër? Po, falenderoj unë Ministrinë e Kulturës publikisht që 5 vite që në përkrahën, do një vit ka përkrahë bëba mirë, do një vit ma pak. Do të në varsisht edhe atje për edhe një personi që aqë sa e di vlerën e këti manifestimi, ata që e din mirë e përkrahën ma mirë. Ne nuk ndërhim nga ata, për ne, si do që vjetë në vitin e kaluar, këmi pas shumë pak mjetë, po interesant e doli shumë mirë, e mbajtëm të Arabati Babateqe, në natyrë ishte një mrekulli, aty ku ka pushuar në Infrashëri dhe Samiu, aty ku ka ardhë përshërim në Arabati Babateqen, që dhe jo është një plakë më vete e shoqërisë shqiptare, pra të duhet ngrihet inteligencët bisedoje të ruhet, është një monument me shekuj, do shta 5 shekuj, që ndërtoj filozofi dhe poeti shqiptare asaj kohë Sirse Mali Dedeja, dhe ne të lam në atë gjendje të mjerushme, atë vend historik, po të këtë bota të ngren me florije banë. Pra ndaj, falenderojmë edhe njëherë Ministrinë e Kulturës, nga jashtë, do njëherë në ka përkra komuna,
me ndonjë simbolik, kështu, mënyrë simbolike, po edhe ajo ka qenë emisar se për këto organizime një dinar është i vlefshëm. Profesor, me qenë se tham që manifestimi takimet poetike në Sharë është tradicionale dhe bëhet çdo vit. Mund të flasim pak për ecurinë e viteve të kaluara, si ka qenë manifestimi? Po, vitin e parë, para 5 vitesh, tham të drejten këm qenë shumë skeptik. Këm qenë shumë me dy mendje, si do dalim, si do kuptohemi, se shumë me rëndësi është një organizim që si starton, pa. Si e kapën opinioni. Njërëzit ndoshta nuk besojnë, por unë atë vite dhe shumë jetë edhe është nga të mija, nga rroga ime, vetëm e vetëm të ba dhe ba një manifestim impozant edhe në Shqipkovic, ku atë vit ishte prezente edhe sekretari i kulturës të Republikës Maqedonisë së Veriut, e ka pa vetë me sytë, dhe më djenë mirë që ai atë vit ta një punë që nisën në Shqipkovic ka sukses, se kështë qenë pjestari u qëkës atje dhe e ditë se këto punë atje dalin, ecin mirë, kur janë djenët pahile. Dhe kështu që pastaj edhe këtu në Tetovë mbajtëm me një restorant, po me shumë njerëz, me shumë miq, me shumë dashamirë. Do shtë edhe do një kundështarë, është normale, është e mundshme në gjithë këtë qëqëri ka dhe të tjo. Por, vitin e ditë o liruam, të ali edhe ma mirë, vitë pas viti ka ecur në hapa shumë të sigurt, par vjetë për shkak të pandemisë, e kemi organizuar online kështu. Ishte një dashamirës nga Austria që në authiste, su në këtë pjesë teknike nuk i dija, dhe me knajësi të madhe bani, bile shumë poete, poetesha intelektuale kanë pëlqyer shumë atë formë, se u gjetë rrugdalje që të mund mos ndërpritet këj event kulturor, po e gjetëm përmes kështu me mjeteve online, për shembull, përmes qielli, si të themi, edhe e kemi realizu dhe kemi qenë të përshëndetur gjithandej. Prandaj, tani edhe vjetë ishte pandemi, po me atë hapsirën, me atë gjërat u përmbajtëm gjitha rregullave që kërkonte Ministria e Shëndetësisë këtu në Maqedoni, në natyre mbajtëm, edhe e në doli shumë bukur, shpresoj që këtë vit, se këtë vit pra kemi edhe risi, po ndoshta dhe të bisedem më. Sigurisht, pas taj pa. Me qenë se profesor, të rikthehemi këti viti dhe manifestimit në këtë vit, nga cili event i Ballkanit do të ketë më tepër poet? Që këtë vit tani kemi shku neve se kërkojmë rrugë, kërkojmë mundësi të reja, kërkojmë në risi, kërkojmë gjëna që të busmbetimi kështu, si të themë, të bami banal, por gjithmonë të ndryshojmë diçka. Rruga për nga ndryshimi, ajo është rruga e vërtet. Dhe kemi shku e kemi dhanë një karakter balkanik. Edhe kërkesën në ministri kemi bërë takimet poetike në Sharë 2022 me karakter balkanik. Po këtë me karakter balkanik, këtë vite kemi pak ma vështirë, se nuk njofim shumë poet të zamë nga Rumunia, nga Bulgaria, nga Turqia, nga kuta diune, edhe pse shpallën e kemi bërë në tre gjuhë, Shqipë, Maqedonisht dhe Anglisht, por neve në janë praktikuar pak njerës, një Poli Mukanova nga Bulgaria në është paracitur një Eli Volur nga Turqia, Safet Hadrovic nga Malizi, dhe që është interesante, kemi edhe tre poet dhe poetesha maqedonase, të poezis maqedonase, që do të kryojnë ura të shpirtit artistik në mes kultura dhe medjes, se ne duhem, nuk duhem, jetojmë në Balkan bashkarisht, po qëllimi është që
të kalojmë nga ajo lokale, më ndër kemi jetë në të mbarë komtare, në gjithë trojet, dhe tani përshkrymë balkanike. Po ma tepër kemi të interesuar nga Shqipëria dhe Kosovë. Dhe është interesant se një numër i konsiderushëm në kam betur pa e shtyë në listën që do të legjojnë, mbritëm deri të 35 më duket, që është shumë për një event kulturor kështu, se gjitha gjaj të e përte, se dhe ti duhet matën gjerat, e jo e prishë shien pas të artistike, se njerë ju që një njërdojnë është edhe e lodhshme, derisa ka një limit, derisa mundet të dale bukur, se fjale bukur, po kërkon edhe organizimin e bukur, që të vinje deri në të kryoje atë shien estetike. Eventi duhet të ketë shien estetike, të ketë vlerët, të ketë nivelin. Ne shaj përket kësaj zgjedhjes, jam shumë i sigurt kemi shku poetë batë mëdhej, kemi Siram Oracën nga Prishtina, Agim Deskun nga Peja, kemi një zonjën Plangaricën nga Tirana, kemi Dimitër nga Pogradeci, kemi edhe shumë, po të gjithë janë në nivel të lartë. Prandaj, me shmimet, pa këtu bëjmë një lëshim për arsye se kërkojmë teritorin, pak nga Kosova, pak nga Shqipnia, pak ndej, plus Gjinin, përmëro, dhe se mund për shumë të ndohë dhe vetëm për Prishtinë të marën të shmime matë mire dhe shkojmë. Po, ne këtë e bëjmë pak si politikë tonën dhe ne japëm 4 shmime për autorët tamë që kemi, Sadudin Gjurën, kemi Murat Isakun, Abdullah Zyzin dhe Recep Vokën, plus kemi shmimin Menada që e mbanë shoqata, edhe një shmim special, ajo jepet me një pikturë, në një artisti. Dhe jemi nga shqyëtjata që masë shumë të japim shpërblime, por është pa mundë shumë e ti plësëm të gjithë të shpërblime. Me qëse profesor përmendet pak më herët risin e këti viti, dhe unë me zipret që ta dëgjoj këtë risi, se cila është risia e këti viti të tek manifestimet, takimet poetike? Po, risia do tjetë kjo, pak është risi, se si zakonisht ne insistëm të kemi, diçka të veçanë, po kjo ishte se në lartë poshtë e përmenda, është se kemi karakterit balkanikë. Shqyëtjatat anima, takimet poetike në shabë, do të marrin, do të insistojmë, a do mund të qëndrojmë kësaj, a do mundimi të i përbalojmë në tarën, po ne këtë vit kemi nisë me këte. Pra kemi edhe poet, poetesha, poezi nga popu tjerë. Kjo është rrisia, se vitit tjera ishte mbarë komtare. Edhe kjo është e thelbi i rrisisë së këti viti, pra syje se poezia është shpirti një komit. Poezia, gjithë shka është në botë poezi. Vetë qenja njërzore është poezi, fëmija është poezi, lullja është poezi, yjet janë poezi, lufta është poezi. Po edhe keqe, edhe tragike, edhe është poezi. Edhe, pra të ka edhe satirë, ka edhe humor, ka edhe lirik, epik, dramatik, pra arti është shpirti njëriut. Dhe një poet japones të të qishbota, kur është në zonë, poezia gjallë ka qënë. Dhe të të vetë to ka është poezi. Gjithaj diversitet që ka kryuar Zotit, po a ka poezi më të madhë sa jo. Pra ndej, kjo ishte paka shumë... Mërisia. Profesor, në intereson fakti, a mund të merë pjesë kusht të dojnë, përën hyrja është e lirë në këto manifestime? Që tani përveç misafirve që janë të caktuar dhe janë të vendosën në hotel, janë me protokoll të caktuar, ato me orar edhe për legjime dhe për hotel edhe për dreke, darke, por të gjithë qytetarët që janë të interesuar, që kanë atë dashurin për fjallën e bukur artistike, janë të lirë, të vinë të përcjellin, të ndjejnë, të shijojnë
poezin e të gjitha anëve, të gjitha poetve, poeteshave që gravitojnë në shoqatën tonë. Dhe për fund, profesor, le të themi porosia, ose të japim edhe njerë të dhënat se kur në çfarë dite do të filloj manifestimi, edhe njerë sa do të zgjas dhe kur do të përmbyllet. Pra, nesër fillon manifestimi takimet poetike në Sardim 22 të to, fillon në Shqipkovic, orën 12. Atje do të bëhet vetëm me vendorët. A kuptu me, në një formë, ma lokale, nuk do të kemi tëftuar nga jashtë, po kush donë vëllëtaristët atje mund të vije, nuk është janë të mesarët, të gjithë dashamirët e kësaj pushe, dhe do të jepen atje libra, do të jepen mirënjohje, do të jepen dhurata për nxënësit që do të lexojnë veprën e këtyre katër poetëve, do lexojnë poetë vendorë që janë nga vendi aty, a do vehen lule të fresta para përmendoreve, por edhe të përmendore e dëshmorit aty që është afër shkollës edhe Abdil Gjemil Abduramanit. Pra ka një kuptimi simbolik që lidhet me adhe dashurin, që lidhet me këto figurat, kaq sublime, kaq të përbujtura, kaq adhetare, qoftë dëshmorit, qoftë ta që edhe këto janë dëshmorët e kulturës, bile sa do të ngjura është edhe një hero kombëtar. Pa, profesor, ne... Pastaj se harrova, nesër në ditën e ditë, pra, të shtunën, në orën 6 mbrëmje, bëhet manifestimi ora e madhe letrare, ku do të jetë edhe konkurenca e gjithë atyre, po para asaj, në orën 4, ne kemi edhe një mysafir special nga Mali i Zi, që ka bën edhe një ekspozitë Kosova për Sanxhakun, a i quhet Ali Daci. Pa atë kemi mysafir special, edhe në ndihmë me Sipër, në bashkëpunim me Sipër, me Uneumin, do t'i rregullojnë ato, është shumë interesante, ka ba e ekspozitë, ka hesën në disa qendra në për Balkan kështu, do t'a shofin edhe artistët poetët, do t'a përjetojnë ato dhe prej atje do të shkojmë të ora e madhe letrare dhe pas nesër pra me 15-in është përfundimi i kësaj me një letësim tani, vetëm me vizita, me një kafe, me një pije, me një... Dhe të ndalimi në fund, ndarin është të këmi pa, të këto kafiqet të lumi artat. Se realisht ki lum që po i thënë jo pene, jo shkumive, e jo është historikisht me dokument lumi artat. Profesor, ne ju falenderojmë shumë që ndatë nga agenda juaj, sepse di që jeni shumë ngarkuar këto ditë me organizimin, për qenë pjesë e misionit tonë dhe për të nënderuar. Ju urojmë suksese dhe mbarësi juve dhe këti manifestimi që e begaton shumë kulturën në qytetin tonë, por edhe si shoqëri në begaton shumë. Falenderit shumë për ftesën dhe i përshëndes të gjithë shikuesit tuaj dhe jam shumë i kënaqur që ju po përcjellni lëvizjet tona të kulturës në qytetin e Tetovës, që është qyteti shumë sakrificave gjatë historisë. Sigurisht. Profesor, faleminderit. Ne ju mirpresim në një emision tjetër ku të flasim vetëm për veprimtarinë dhe biografinë tuaj, sepse keni një bagazh shumë të arritur në shoqërinë tonë. Shumë faleminderit. Faleminderit juve. Do të ishte kënaqësi. Faleminderit. Nderuar shikues, ishte kjo pjesa me personalitetin. Vazhdoni të qëndroni dhe më tutje me ne. Ne do të rikthehemi pas pak në studio.